Organizata Omunja ka përkujtuar sot në fshatin Derviçan 29 vjetorin e formimit të saj. Të pranishëm kanë qenë përfaqësues të qeverisë greke, mes të cilëve zëvendësministri i jashtëm grek Konstantinos Vlasis, deputeti i Demokracisë së Re, partia qeverisëse në Greqi, Dimitris Jojas, si dhe deputeti i Syrias, Alexis Katsis, kryetari i PBD1 Vangel Dule, por edhe kryetari i Bashkisë së Dropullit, Dimitër Toli nga radhët e Partisë Socialiste. Kreu i Omonjas, Vasil Kajo, lexoi telegramet e urimit të presidentit grek Prokopis Pavlopoulos dhe të kryeministit grek Mitsotakis. Më pas kanë përshëndetur zëvendësministri i jashtëm grek Vlasis, ambasadorja dhe kreu i PBD1 Vangel Dule. Ky i fundit ka hedhur akuzën dhe qeverisë Rama për mos respektimin e të drejtave të minoritetit grek. Gjithashtu, Dule shtoi se ende nuk është zbardhur vrasja ndaj Konstantin Kacifas, ndonse ka kaluar një vit teksa kërkojnë ndihmën e qeverisë greke. Qeveria e Zotit Ram, që sot mban edhe kryesimin e organizatës për sigurinë dhe bashkëpunimin në Evropë, ka dështuar që të përgjigjet kërkesave të kohës në lidhje me të drejtat e minoritetit. Edhe pse në shkel të të gjitha fateve kohore, ende nuk kemi një relacion zyrtar edhe për vrasjen e Konstantinos Kacifas tetorin e vitit 2018. Omonja është organizatë greke e cila mbron të drejtat e minoritetit grek në vendin tonë.